mendoni se do të ndikoj paketa e qeverisë shqiptare, kryeministrit Rama në zgjedhjet e 14 majit, duke qenë se diçka e tillë nuk ka ndodhur në vitet e kaluara, pra një paketë kaq e madhe për njerëzit, as edhe në kohën e Covidit? Mendoj që kjo është një paketë qesharake në raport me paketat që qeveria i ka dhënë klientëve të saj dhe vetvetes, siç i përmenda më parë, në raport me vjedhjet e përbindshme që u ka bërë dhe vazhdon të bëjë qytetarëve shqiptar me rritjen e taksave në mënyrë të vazhdueshme, dhe shqiptarët nuk do të mashtrohen nga këto lëmosha të helmatisura që jep kjo qeveria. Ata e dinë se përgjegjësia e vetme për situatën dramatike në cilën ndodhen të paktën 2/3 e familjeve shqiptare që nuk i përballojnë dot shpenzimet bazike mujore, është një dhe vetëm një, është qeveria e rilindjes.